Gjatë një aksidenti zinxhir, mes disa makinave, kjo grua shtatzane doli nga makina e të shoqit për t'i ardhur në ndihmë një gruaje të lënduar në aksident. Makina e kësaj të fundit ishte kthyer përmbys dhe gruaja shtatzane me profesion zjarrfikse ndërhyri për t'i ardhur në ndihmë. Edhe pse priste edhe një javë për të lindur fëmijën, gruaja e quajtur Megan Warfield nisi të përjetoj dhimbjet e lindjes. Ajo më vonë shkoi në spital dhe solli në jetë vajzën e saj. Ngjarja ndodhi pak ditë më parë në Maryland të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe të roqi vëmendjen e medias për shkak të aktit heroik të nënës së tre fëmijëve.